Kryetari i Partisë Social-Demokrate Tom Doshi në një takim elektoral akuzoi kryetarin e Bashkisë Shkodër Benet Beci se po dëmton velipojën me ndërtimet pa leje, ndërsa i bëri thirrje banorëve që ta votojnë me 11 maj. Nuk e kishim njofta që është sot kryet Bashkia e Shkodrës, sa i pas kanë infiltruar misaliverisht për 2 vjet. Ky njeri s'ka bën si gjan velipoj, veçse ka prish lokalet dhe ka ba veç dam. Kanë me dhe 3 kaçatora këtu. Njëri është drejtor i KMT-s, tjetri punon me ushqen, i tjetri që bankan presion e për velipoj. Është fatkesi e madhe, velipoja me ranë dorë tyne. Si që kam përfaqësuar tash 20 vjet, prapë do t'jem me ju. Javë na ka met, mundësit janë shumë të mëdha, e di se asnjëri si ka mungu angazhimi. Me gjithë njerëz të afër merren edhe jashtë, vota na vlen në tanë Shqipni. Doshi i bëri thirrje SPAK dhe BKH që të hetojnë krimet zgjedhore që po bëhen në Shkodër. Po bëhen krime zgjedhore në velipoj. Janë banë ndërtime pa leje, në këmbim të votave. Ju keni patë se çka ka ndodhur në Trush, një grup me jetima, Benet Beci ka nisë i KMT-n, tu ndërton pa leje në plazh, dhe atje që është mes fushës në Trush, shkojnë i pezullojnë dhe gjobisin. Është kaq i lig, kaq i vogël, sa që e çon vendin të merret me jetima. Unë i bëj thirrje BKH-s dhe SPAK-ut, të vinë të merret me krimet zgjedhore në velipoj dhe në Bashkinë e Shkodrës. Banorët e velipojës i dhanë mbështetjen e tyre Partisë Social-Demokrate për zgjedhjet e 11 majit.